Përshëndetje nga kuzhina Neri. Sot kam vendosur me ndonjë me juve një recetë, një recetë e cila nuk ka të bëjë asgjë me recetat e gatimit as të kuzhinës. Është një recetë natyrale si ta përgatitim botoksin natyral në shtëpi me vetëm një përbërës. Edhe efektin do ta shihni mas të parës herë që filloni pra me përdor për fytyrën tuaj. Kjo recetë e detoksit natural është një recetë e vjetër, me të vërtetë një recetë e vjetër, popullore, ama shumë efikase. Përbërësit që na nevojiten janë vetëm një të bardhë të vezë, pra ndajnë atë bardhë të vezë prej të kuqës të vezë. E merrni të bardhë të vezë, e qetni në një pjatë, edhe merrni një furç që është e kozmetikës, edhe e përzini. Edhe e lyni krejt fytyrën, pra. Përfundi syve, anash syve, vetëm sytë jo, pra që si lyna se krejt fytyrën, pra ka ju kanë paraqitë rrudhat. Është një recetë tepër e mirë, me të vërtetë ja blen ta provoni. Është një recetë e lirë, jo me kosto të shtrejta, edhe është tepër e mirë. E merrni këtë furçën edhe e shpërndani pra të bardhët e vezë në përkrejt fytyrën. Kjo në recetë pra e botoksit natural, normal është mirë deri në 6 orë me qëndru kështu në fytyrë, pa e pastru fytyrën, deri sa teret mirë. E mira së mirës është në mbrëmje, para sa më ra me flejt, me ly fytyrën me të bardhët e vezë. Ajo ashtu kështu nuk është që rrën tani e lakt, që ju ngjitet për jasteku, ajo teret pra. E mira së mirës është me lënë krejt natën, të nesërme në mëngjes normale, pastroni fytyrën me ujë të ngrohtë edhe përdorni kremin që e përdorni gjithmonë, kremin e ditës. Me të vërtet, ja vlen ta provoni, pra e përgatit një kështu gjdo natë, për gjdo natë para se më ra me flajt, pra vetëm një të bardhë të vezë, e lyni krejt fytyrën, sidomos rrudhat për fundi syve që bohen, ja fillojnë tashti gjdo gjo shkon me kuhen, nuk jemi edhe kunder rrudhave, sepse gjdo send e ka edhe kuhen e vetë. Amo, me të vërtet ja vlen ta përgatit një të shpia, që nuk është recetë që më thonë që keni me përgatit gjysore, ose nuk është recetë që keni me ble në kozmetik, krem i shtrajt, është vetëm një e bardhë e vezë. Edhe njëherë pjo thamë, në mbrëmje, para se me ra me flajt, normal mundeni me lënë pra deri në 6 orë, por e mira së mirës është çdo natë para se me ra me flajt me ly fytyrën pra me këtë të bardhë të vezë. Krejt fytyrën edhe pritni teret shpejt edhe flini normal, shkoni me flajt edhe në utjen me ngjes pra e pastroni fytyrën me ujë të ngrohtë. Keni me vrejt vetë efektin, keni më shkru, sepse unë nuk postoj receta që nuk ja u di efektin, nuk postoj veç hajt për postoj një video, postoj edhe ndoj receta me juve, si kurse për vete. Me të vërtet, ja vlen ta provoni. E provoni edhe bindën e vetë, pra më shkruni si gjithmonë, mi qani shkrimet edhe keni me vrejt edhe vetë sa e mirë është pra me përdor këtë detox natural. As shprica, as silikona, as ose, as kse, natural recet e vjetër, pra edhe shumë efikose, vetëm me të bardhë të vezë. Deshta, menda me juve, pra edhe këtë ide, sepse nuk më shefi as një ide, kom qef sikur se për vete ashtu edhe me juve menda, është një ide e shpejt, është e lirë edhe nuk kushton që më thonë shumë euro, një e bardhë e vezë. Ja vlen pra ta përdorni për fytyrën tuaj. Unë për veti pra vetë, tashti, pe përdori për fytyrën time, është shumë e mirë, me të vërtet ja vlen ta provoni. Juve përshëndes, për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetat mija, faleminderit për përkrahen që ma bëni, faleminderit për komentet e bukura, faleminderit për juve, ja u kthefsha me gëzim, si që thujmë në shqiptarët, me recetat e bukura. Nga kuzhina, njerit ju thamë, deri në recetën e radhës, miru pofshim!